Look of the day. Pregnancy. Fillimisht do gjinsa të shtatzanies që e kanë këtë partijën speciale për gratë shtatzone. Një body të bardh, edhe kom vendos me vesh një këmish. I vesha, ama problemi është se këmisha nuk po shkon heq, as pak. Që prit nëse kam me vendos me vesh diçka tjetër. Nuk jam të mujt me gjithë sen me shka me vesh, kështu që është okej, kam me nejt me një outfit pak ma basic. E ku marrë që çantën, që është krem. Nuk di as qa me vesh, kështu që nëse keni këshilla, nëse keni idea ku më me ble, do më thonë tesha shtatzanis të mira, shkruani në komente se jam të hije këtej për shumë. Këto në Francë është një dyqan që quhet Kiabi, është i vetmi vend që i gjoj do tesha të mira. Për ndryshe ti të shkon nuk ka. H&M nuk ka, Zara nuk ka tesha për shtatzani, veç me i porosit, në dyqan nuk ka. Kështu që nuk jam të ditë qa me boj, jam rënë dilemë, veç do fustanat, që me thonë, do fustanat gjona, po mbajnë, sene tjera heq kur gjo. Kështu që ju lutna, këshillanëm ne, tregoni në komente, çka muj me vesh. Jam pauzë, guys. Edhe kum bli një sallat, ama problemi janë se këtë sosin nuk e du heq që e qisin qëto. Do me thonë, kum shku e kum bli një sos special me këse ufull balzamiki, se e kam favorite. Kjo sallata është me këse surimi, që thonë shqip qësaj? Është si peshk i përzim me krab. Nice. Edhe thash që me bo halo ma të mirë, e kum ble do moca. Për këtë ju që më pyetni, unë punoj në farmaci, jam farmaciste, jam bo me vaj. Edhe voila, sot kena pas shumë shumë kliente. Pe që e kum ndru farmacin, guys, deshta më thonë që jam ekstrem e knaqur, se në këtë farmaci është farmaci shumë shumë e qetë. Do me thonë, ka njerëz shumë, është fakt, ama janë njerëz, do me thonë, pleq janë që vinë që i morin hopa që i morin zakonisht, edhe ciao. A në farmacin ku jam konë ma para, ma herët, o konë shumë farmaci qyteti, edhe ka pas shumë, shumë hopa, do me thonë, këqia, ka pas do sene shumë, ka pas trafik, të li farë sene, edhe nuk e kum një vetin rahat as pak në atë farmaci. Edhe verës, pak para dasmës tem, kum vendos me ndru, edhe kum pas ardhë këtu, edhe thash, "Ok, pe provoj fotin, nashti është ma mirë." Edhe nuk jam dëshpru heq se ma mirë është, e ndi vetën ma mirë këtu. Sallata po duket shumë e mirë, ta provojnë tash. Kolegët e mi jam thonë, "Oh my God, Elon, çfarë ftafti, shumë me hongë sallat." And I'm like, "Girl, you don't"